Kryeri i Komisionit për Smundje Infektive Aleksandar Petliçkovski në konferencën e sotme për shtyp tha se si të gjitha analizat tregojnë se rastet e vdekjes nga COVID-19 janë tek pacientët e pavaksinuar dhe tek pacientët që nuk janë vaksinuar plotësisht. Petliçkovski theksoi si se personat e vaksinuar me tri doza kanë mbrojtje më të madhe edhe nga shtrirja në spital si pasojë e koronavirusit. Shumicet të vdekurve nga COVID-19 janë të pavaksinuar, ose jo plëtsisht të vaksinuar, ose të vaksinuar me dy doza para 6 muajve dhe nga kjo logikisht delapeli fuqishëm për të gjithë qytetara që të vaksinuar dhe të marrin dozën e tret. Sepse të vaksinuar me dozën e tret pasë mundje shtesë, faktikisht nuk ka në mesinit të vdekurve, por edhe të shtruar në spital janë shumë pak tha me sjerash Petliçkovski. Zëdhënësi i Komisionit për smundje infektive zlate me Mendoviç të kësoj se për momentin nuk diskutohet për heqin e certifikatave për COVID-19. A i të kësoj si kjo qështje, do diskutohet vetëm nëse për gjendja me pandemin. Në momentin kur do të ketë relaksim të gjendjes epidemiologike, kur nuk do të kemi ka që numrat të lartë, gjithës se mund të flasim edhe për masat të ndryshme që do të aplikohen, por tani absolutisht nuk mund të bëhë fjalë për heqin e certifikatave, tha Mehmedoviç. Mosha shkollore më e prekur nga virusi korona në gjithësi shmosha 6 dhe 4 më djetë me gjithë atë gjendja nuk është qëtësuese. Komisioni për smundje infektive e vazhdo në të rekomandon mësime prani fizike. Screeningu të filojtë sa më shpejt që tjetë e mundur do të testohen një më shumë se 2000 fëmijë dhe do të zgjat një javë procesi. Derisa do të ketë ndonjë ritje alarmante tek fëmijët, nuk përjashtohet mundësia për mësim online. Vdekshmëria është 3%. Të gjitha analizat tregojnë se viktimat janë të pavaksinuara ose të vaksinuara me dy doza, por që kanë kaluar 6 muaj nga doza e dytë. Pa komorbiditete nuk kanë në mesin e të vdekurve. Doza e tretë për momentin është imunizimi më i mirë, rekomandimi fuqishëm i autoriteteve shëndetësore. Sa i përket screeningut të, të hënën do të dihen rezultatet ते ते पारा